Shqo, përpjekja e Serbisë për mes këtij grupi për me aneksuar një pjesë territorit të Kosovës, mendoj se ata e kanë nçmuar pak a shumë, nëse mund të them kështu, ndoshta edhe komponentin e parë sigurisë Kosovës, policinë e Kosovës, megjithatë kur e pan se është një polici mjaft profesionale e po ashtu përball një policie mjaft profesionale ket humbje edhe më të mëdha. Megjithatë ne e pam domethënë ikje turpshme ti grupi në drejtim të Serbisë. Ikje turpshme çoni. Pashmangshëm se është një ikje turpshme e po ashtu me një arsenal mbi 5 milion euro që është vlerësuar nga komponentët e sigurisë e përball, siç e tha edhe kolegu, operatorëve që ndoshta numër kanë qenë shumë më pak se sa terroristët. Kjo tregon se një përpjekje e dytë do të jetë minimale, sepse e kanë qartë se do të kenë përball tyre ndjem të cilët janë mjaft zot e po ashtu mjaft profesional, dhe përpjekja e dytë mendoj se nuk do të ekzistojë dhe nuk do të ketë një përpjekje e dytë. Nuk do të ketë një përpjekje të dytë të tillë. Pashmangshëm se ka qenë një dështim i madh. Do të thotë që i ka dhënë edhe një mesazh edhe politikës në Beograd, e po ashtu edhe atyre të cilët kanë bërë përpjekje me aneksu territorin e Kosovës, se një përpjekje e dytë do të jetë edhe më e fuqishme, do të hasin rezistencë më të fuqishme dhe gjasat që të ketë një përsëritje të Banskës mendoj se janë minimale. Në mbledhjen e sotme të qeverisë, mbledhja elektronike është vendosur që rruga nga Mitrovica për në Leposavić ta ketë emrin e Afrim Bunjakut. Ça jep mesazh ky vendim qeveritar në prag të një vjetorit të sulmit? Me drejt, heroi Afrim Bunjaku ishte në krye detyrës dhe në krye detyrës vdiq si një hero dhe e meriton që ajo rrugë të jetë në emrin e ti, ashtu si që meritojnë rrugët e tjera të kenë emrat e herojve të cilët janë rënë në krye detyrës. Atëherë, jemi në fund, Shala, çka duhet pasur parasysh tash në një vjetorin dhe tutje nga aspekti i sigurisë, shkurt si duhet veprojnë institucionet me që tash më kanë në kontrol terrenin? Do duhet që të vazhdoj tutje shtrirë autoritetit, pra do duhet që të bëhet jo vetëm në aspektin sigurisë, punë të tjera, pra janë maksimale apo mund të themi janë të mjaftuara qëndrimi i pjesëtarëve të policisë Kosovës me personel të mjaftuar në pjesën veriore, qoftë në pjesën ku ne tani po qëndrojmë, po tani më do duhet që strategjia shtetërore e Kosovës të ndryshojë, pra të ketë më shumë investime ekonomike dhe ndërgjegjësisht të inkorporohen komuniteti serb në kuadrin e sistemit jetësor të Republikës Kosovës. Pra ne kemi bërë disa hapa, qoftë me mbylljen e bankave